të përfshihet, por Kira deri tani po luan me shumë zgjuarsi, sepse po luan rolin e moderatorit e politikës moderuar, po të vini re liderin Xi Jinping apo ministrin e jashtëm kinez, kur nuk do të gjeni një deklaratë kërcënuese, do ta shohim mirë kuptim, paqe, dialog, do ta mbajmë mirë me gjithë dhe ata po i mbajnë syt atje. Sot Kina, ndërkohë që luan qëngjin e butë, Kina po merë Arabin Saudite, shkoj princi i kurorës, diskutoj, po dalim nga petrodollari, tek petrojuani. Pra, janë duke diskutuar, bashkë me Sauditët, të cilët kanë lidhur 73-shin marveshin për ta kotuar dollarin, për ta lidhur, kur është shkëputën, Amerikanët morën vendimin për ta shkëputur dollarin nga floriri, u lidhë me petrolin. Dhe në qofë se Sauditët vendosin që të bëjmë tregti me Kinën dhe të shesin këtë armën e atyre strategjike që është nafta, si prodhuesi më i fortë i naftës në botë, të shesin kinezëve me yuan, kjo do të jetë një goditje në shtyllë kurrizore për dollarin amerikan apo për valutën e gjelbër, e cila vazhdon të dominoj botën me një supermaci absolute, sepse shohim edhe njerëz tifoz do vi BRICS-i, t'ja shpjegojmë vetëm me një minutë. Do vi BRICS-i, Kina do të kërcënojnë Amerikën. Dollari është ende i plot fuqish këtu në tokë, si monedhë. Pse? Me të gjithë fuqinë e Japonisë, me të gjithë fuqinë e jenit japonez, me të gjithë fuqinë e euros, me të gjithë nuk i ka kaluar rezervat në valutë botërore 1% në jenë. Pra, kuptoni ku është dollari? Dollari vazhdon të jetë i fuqishëm, po. Dhe posu ndoj dollari është politika, është ekonomi. Dhe përsa kohë do tjetë dollari i fort, do tjetë përsa kohë dominojnë luftanijet amerikane, kontrollojnë detin dhe tokën. Kina po pret që ta sfidoj Amerikën, po bëhet gati dhe nuk do ta lërë Rusin që të bjerë, do të kontrolloj dhe burimin strategjik të energjisë që është lindja mesme, dhe këtë po e bën duke afruar Arabin Saudite me Iranin, duke tërhequr princin e kurorës, aleatin strategjik të Amerikanëve nga petrodollari tek petrojuani, dhe më pas duke afruar ndërmjet Iranit dhe Arabi Saudite dy kundërshtar shumë të fortë, dhe duke zëvendësuar rolin e tij në lindjen e mesme, këtë burimi strategjik të energjisë, por edhe duke kontrolluar fijet e lojës në Ballkan nëpërmjet Rusisë dhe Vučićit, në Ukrainë nëpërmjet Rusisë dhe lojës atje politike, në detin e Kinës jugut dhe në lojën ekonomike për kontrollin e kanaleve më të rëndësishëm që dominojnë ekonominë botërore. Kina, një aktor i rëndësishëm në gjeopolitikë sot, diskuti, zoti Osmani, këtë qingji i butë që kërkon të ambaj mirë me të gjithë, po fiton, në rrasë që Rusia është në vështirësi. I shkon për ndim? I shkon për ndim. I shkon për ndim në mënyrë jo drejt për drejt. Gjithmonë do të aluaj atë, do të ambaj atë. Nuk dhe Kina. Tipologjinë e saj do të aruaj gjithmonë. Nuk ka për dhënë Kina asë një shenjë që është agresiv. Do t'i japë botës kuptoj që rrugeqërit janë Amerikanët. Këta kaubojsat që duen të pushtojnë gjithë botën, duen të hanë gjithën vetë dhe nuk duen të ndajnë tavën me në tjeret. Ne jemi thot pushtekshëm dhe duen të ndajnë tavën bashkë, sepse koha e një drejtimit planetit nga një fuqie vetme tashmë ka përfunduar. Por Kina nuk do t'i japë kur shenja që është agresive, ajo do të përfitoj të mbaj të gjitha konfliktet, vatrat e ndezura, të mësoj për tyre, të mbajtë ndezura, të fus Amerikanët të ndërtoj kurse për Amerikanët që të kenë hemoragji sa më shumë, dhe ndërkohë të fuqizoj ushtrinë e saj, flotën e saj, teknologjinë e saj, satelitet e saj, arsenalin bërthamor, arsenalin ushtarak, dhe të bëhet gati për përballjen e pashmangshme me Erdogan. Erdogan ku ndodhet në këtë lojë? Erdogan është lojtar. Në gjithë këtë tepsile temi që po zien bota sot. Ai po përpiqet që të jetë lojtar dhe po luan më së shumti tek nëse do ta quajmë tek brezi ku i dhëm më shumë Amerikës, që është Tel Avivi. Pra, Erdogan po përpiqet që të konfigurojë interesat e tij dhe të Turqisë në lindjen e mesme në përpjekje për të amortizuar kurdët dhe për të qenë lojtar në një zgjidhje të lindjes mesme, të çështjes lindjes mesme,
Njëkohësisht po fton Egjiptin dhe një aleancë mbar islame për koalicion kundër Izraelit, çka i arrit pjacën në Washington dhe e bën lojtar në Amerikë për arsye se interesat e Izraelit janë interesat e Amerikës, dhe në të njëjtën kohë po e bën veten lojtar të domosdoshëm për të gjitha palët, edhe për lindjen, edhe për perëndimin. Dhe Turqia bashkë me Erdoganin, me presidentin Erdogan, do të vazhdojnë të ndjekin këtë strategji, përsa kohë ata do të shohin se të gjitha palët kanë nevojë për ta. Shpesh ata marrin rol që ja japin amerikanët dhe e çojnë përpara në momentet caktuara kur nuk i hecin pazaret me amerikanët, sepse turqit janë ustallar për të bërë pazar. Ata luajnë dhe kërcënojnë me Kinën, kërcënojnë me Rusin, por në të njëjtën kohë përpiqen që të ruajnë zonat e tyre të influencës. Në lindjen e mesme, si Kina, kanë fuqi. E Turqi, zoti Osmani, kanë gjashmëri. Kanë gjashmëri. Për ta mbajtur mirë me të gjithë. Kanë gjashmëri, por duhet kuptojmë ndryshimin e specifikave dhe dinamikave kulturore, sociopolitike dhe gjeopolitike që ka secili realitet. Është ajo që thash, çështja e inteligjencës kontekstuale, e cila na bën të lexojmë rrethanat gjeopolitike kulturore të Kinës me ato të Turqisë janë të ndryshme. Por në kontekstin e strategjisë së madhe dhe të lojës së madhe, sigurisht kanë lojë të ngjashme. Turqia po përpiqet që të ngrihet, të bëhet lojtar dhe do të jetë një lojtar shumë dominant në të ardhmen e afërt në përcaktimin e ekuilibrave gjeopolitik në lindjen e mesme, sepse është një lojtar që i duhet edhe Washingtonit, i duhet edhe Kinës, edhe Rusis, është lojtar që ka influencë dhe ka mundësi të luaj karta shumë të mëdha në rajonin e Azisë qendrore tek ish Republika Turke, ka mundësi shpesh të luaj në Ballkan, por në Ballkan luajnë kryesisht në marrëveshje me amerikanët, pra tek hapësirat që ata u lën, nuk i prishin rregullat e lojës, dhe me sa duket, kanë marrë tashmë një vendim për një aleancë më të madhe me Egjiptin, që kanë patur probleme shumë të mëdha dhe që i te i kaluan tani, sepse zoti Erdogan po kalon një pragmatizëm politik i cili e ka kaluar çdo lloj imagjinate të pragmatizmit, dhe për këtë arsye ai do të përpiqet që të jetë lojtar dominant në përcaktimin e hartës së re, sepse do të ketë zhvillime të jashtëzakonshme në lindjen e mesme, në nivel Hamasi, në nivel Irani, në nivel Hezbollahsh, në nivel Kurdësh, në nivel Libani, në nivel Sirie, në nivel Huthësh, në nivel Arabie Saudite, do të ketë zhvillime të jashtëzakonshme atje ku Erdogan përpiqet që të jetë lojtar kryesor dhe kyç dhe i pazëvendësueshëm, duke ruajtur lojën dhe interesat e Turqisë që të mos i dalin kurdët nga kontrolli, në të njëjtën kohë përpiqet që të jetë lojtar dhe të luajë dominancën e tij dhe të lëviz kartat dhe fijet e lojës në Azinë Qendrore ku ai ka ndikim, por pse jo edhe në Ballkan dhe në hapësira të caktuara ku ai mund të ketë hapësira për të luajtur dhe për të treguar se ka karta veprimi.